Përshëndetje shikuesit e uar, mirë se erdhët në emisionin e Rozë. Sot jemi në një lokacion, në një vend tjetër, në një vend emblematik. Themi emblematik për faktin që rrugëtimi i historisë së Kosovës është rrugëtim shkollor, ku këti rrugëtimi i kanë prinë njerëz më të denjë për liri që nuk kanë ndalur asnjëherë në rrugën e tyre. Një ndër ta ka qenë edhe heroi i Kosovës, Fadil Vota, ku sot do të bisedojmë me bashkëpunëtorin dhe bashkëveprimtarin e heroit të Kosovës, Fadil Vota, zotri Halil Krasniqi. Përshëndetje, zotri Krasniqi. Përshëndetje. Faleminderit për pritjen, po ndihem mirë në shtëpinë muzej të heroit të Kosovës, Fadil Vota. Faleminderit edhe për jush, faleminderit për kohën, faleminderit për radio televizionit juaj që gjithë kohën që sot të flitet për heroin e Kosovës, siç është Fadil Vota. Janari korrespondon edhe me lindjen e heroit të Kosovës, dhe pikërisht kjo ishte arsyeja që ne të bëjmë një intervistë lidhur me personalitetin, figurën e dhjetorit Fadil Votaj. A kishin mundur për fillim me na tregu cili ishte fëmijëria, cila ishte jeta rinore e Fadil Votaj? Fadil Vota u lind me 10 janar të vitit 1962 në fshatin Sotogrosh, në fshatin edhe cilin jemi. Lindi nga një familje përparimtare, një familje dhjetore. Në gjendje ekonomike, siç dihet, siç e gjithëve, nuk ka qenë aq mirë, me një gjendje ekonomike mesatare. Por një familje bujare, një familje mikpritëse, një familje dhjetore të cilën dhe ju kanë prit procesëve. Shkollën fillore e kreu këtu në Sallagrasht, në fshatin e lindjes, së bashku edhe me një pjesë të asaj në fshatin Mushtisht. Kurse shkollën e mesme e ka kryer në gjimnazin Jeta e Ri në Suarek. Pasi përfundimit të shkollës së mesme, që shkon në atë kohë, në vitin 1980, Fadili merret edhe qohet në shërbimin ushtarak. Por të themi që veprimtaria e tij daton qysh prej moshës shumë të rejtë të tij, prej moshës 17 vjeçare, kur edhe në vitin 1979 bie në sy veprimtaria e tij e armikut, në sy të armikut, edhe në atë kohë merret disa herë në pyetje. Do thotë në vitin 1979, kur ai në atë kohë kishte vetëm 17 vjeç. Dhe merret disa herë në pyetje, por fort qëndresës e tij, të cilët nuk ka dhënë kur farë materiali, dhe qëndrueshmërisë para tortura dhe maltërtimeve të tyre, në të cilët shumë e mirë e di, dhe ai lirohet. Po. Cilat ishin kontaktet e para të Fadilit me veprimtarë të ndryshëm? Kush ishte motiv për rrugëtimin drejt lirisë apo për rrugëtimin adhëtar të Fadil Votës? Fadil Vota ka qenë edhe si nxënës i shkëlqyeshëm, edhe i edukuar. Ka ditë të dëgjoj, ka ditë të punoj dhe ka ditë të lexoj. Duke lexuar shumë libra, duke e pa gjendjen e tonë shqiptar, duke lexuar historinë e popullit shqiptar, ai bie në kontakt me veprimtarët. Me Fadil Votën kemi filluar kontaktet për këtë veprimtari qysh në shkollën e mesme. Duke i falendruar edhe bashkë veprimtarëve tanë të tjerë, një ndër ta mund të përmend është edhe Ibrahim Shola, një bashkë veprimtar edhe një shok i shkollës edhe Ibrahim Shola. Mandej kontakte tjera kemi pas në lidhje me ma largë atje, me Besim Baraliun, Imer Grajincën e disa tjera. Qysh në shkollën e mesme kemi veprufim veprimtarin një legale, televizis tonë komtare, një veprimtari cila dhjetë që nuk e ka fillin prej nesh ose prej dikuj tjetër, por në vazhdimësi. Mirë po, ndërta ka qenë i dalluar edhe Fadili. Fadil Vota ka qenë një prej prizve, një prej ulhecër më të mirë, cili korespondon edhe me emrin Fadil që nëse përkthejmë kështu do të të flamurtari parë, edhe çdo herë. Po. Zoti Krasniqi, a kishim mundur për shikuesit tonë, më na tregu ndo një bisedë, apo si e kujtoni Fadil Votën, si gjimnazist, si i ri i cili ju ka mbetur ai mendim ose ai kujtim ju ka mbetur në mend, ndonjë bisedë që keni pasur? Në shumë biseda të cilat kanë filluar qysh për shkollës mesme edhe pas daljes së tij nga burgu, edhe ato se ai ka pas pasion leximin, pasion leximin edhe leximin vetëm punë. Ai thoi që ne duhet të përgatitemi,
bisedat mata, si do të përgaditëm që një ditë do tjetë shkatërim Jugoslavisë. Po, njerë përgaditët i dhe ore do t'i kemi, krejtë, përgaditët Mosa dhe këto. Këto e në të porosit vazhdimisht atina, porosit vazhdimisht atina, të cilët i mbonin në përtakimet ilegale të asoj kohë, ku në atë kohë, edhe pse ishën të ri, fadilive 17 vjeqë, në vitin 1979, të sërti është mërë në pyjtje sen, dhe në vitin 1979, mirët edhe njeri prej bashkëpëntarëve tonë Ibrahim Shale, i cili ka qenë odhërse dhe i grupit, a i përtu denuar në vitin 1980 me 6 vit të burik. Ne atër ishëm më të ronta, në vitin e 4, maturanta dhe disa prej nesh, posa kemi përfundu shkollën e mesme, ka shku në shërbimin ushtarak. Cili ishte konteksti kohor në atë kohë? Sepse të flasësh nga viti 2022, duket pak që ndryshe, por cili ishte konteksti kohor politik, social, në kohën kur vepruat jo, bashkarësh me Fadil Vataj? Sa ishte rrezikshme, sa ishte vështirë të mire me veprimtari adetare njerëzit në atë ku. Po, qysh e përmen edhe ma heret, qysh në moshën 17 veqare, inkuadrimi Fadilit në, për, në grupet ilegale. Po, aq ka posën shtypje, aq ka posën për cjele, aq ka qene zëshme, sa që një veprimtaria jonja ka ro shumë në sytë të tyne. Edhe qysh në vitin 1979 jemi marrë në për Borgje. Jemi marrë edhe në përpytje, ku njeri për tyne është Ibrahim Shala, i cilë është dënjë kryetari grupit, Besim Baraliu, edhe a i ka qenë po. Përmeni se përveç njerë cilët i përmenim, kemi posë edhe bashkë veprimtarë, janë konë mjaftë, cilët kemi vepru bashkë, nësi shokon Sadik Halit Jaha, Mehmet Mustafa, kemi posë shok tjerë Murat Bityqi, me cilën Fadili edhe ka kry burgun bashkë atje në shëmbimin ushtarak, ka qenë Nasir Selimi, Avdi Qelaj, dhe ka qenë disa Shëmsie, Lëshone, Dashurie, Syllaj, e të tjerë, ndoshta se për dikan i mbetët hati se ne përmeni, por aq ka qenë një organizimi thellë, një organizimi i msheft, të cilët i me i marë më shumë për në atë kohë, me lexim të veprave të ndaluara, me përgatitjet mosave, në formën e treshit si kemi mund, për shkak të mos më ardhë deri te zbulimi. Por prapë se prapë kemi rënë në sy. E dihet se çfarë regjimi kemi qenë atëherë, çfarë organizimi të udhëbes ka pasën, të cilët është dyshuar se edhe na për familjet tona mund të na përgjojnë në gjithë ato. Ka qenë shumë e vështirë. Në atë kohë ka pasë organizata ose grupe të ndryshme që kanë vepruar. Në cilën grup ose në cilët organizatë keni qenë të kyçur jo se bashkë me familjen? Në atë kohë grupet ilegale kanë pasë disa grupe ilegale kanë pasë disa erna. Për shembull OMLK, OMLK, organizata marxiste leniniste, për shembull OMLK ka qenë Lëvizja Nacional Shlirimtare e Shqiptarëve në Jugosllavi, kanë qenë disa tjera, s'u kujtohen të gjitha, po po kryesisht ka qenë ona kombëtare aty. Edhe është tjerë në përmes tyne, po kryesisht ka qenë ona kombëtare. Dhe me vonë të gjitha këto grupe, të vim ma vonë në kohën, ku në vitin 1982, fillojnë bashkimin e këtyne organizatë, prej njerëzve shumë të njohur televizit, që i kanë dhe bashkimi i tyre bëhet që aty në janar, fillon më shumë në janar të vitit 1982. Po. Zotë Gaznisi, cila ishte veprimtaria e heroit Fadil Vataj? Çfarë punë krynte në shërbim të ADEO-t në atë kohë, kur ndoshta ende drita nuk dukej fort mirë drejt lirisë? Po, Fadili tash ka lindën këtu në fshatin Sovagrosh, ku ka pas edhe mësusit e ti të parë, në lëmë pa përmenë, për shembël Rizavata, ka qenë tani i modhi edhe bashkëprimtari hershëm, cili ka qenë edhe bashkëprimtari i vllazit Gërvalla dhe Kadret Zekës i Sengiga, i cili njëri ishtë në kalonë në qësa ko, për shembël, kanë qenë këta një prej ideatorve të parë, të cilët na kanë frimzu me ide të patriotike, ka qenë mësusi jonë Shefki Muqa, me disa tjerë, të cilin na ka dhonë edhe mësim në Theron, por veprimtaria kryesore aty ka qenë e tina leximi dhe përgatitja e mosave që një ditë do të vinë. Që një ditë do të vinë. Nëse ma vënë do dalmi edhe në pjesë tjera gjatë pas mbarimit
pas mbarimit të burgut të Tina. Me organizimin demonstrata dhe me mbajtjen e demonstrata të vitit 1981, këta ishin në shërbimin ushtarak. Fadil Vata, Murat Bityqi, Naser Selimi, Abdi Qela, edhe shumë shokë se ndoshta nuk mund t'i përmeni, por këta me që ishin të përcjellën nga ka dhe në shërbimin e ushtarak. Dokumentacioni ju kishë shku atje dhe tusia kishë botë vetën e kishë qua dhe atje se këta kanë qenë të involvuar në veprimtarinë ilegale edhe para ushtrisë dhe bolgosin këta. Demonstratat e vitit 1981 kanë qenë në mars të 81-shës, kurse këta bolgosin në maj të 81-shës, në fillim të maj të 81-shës, për të dënuar në vitin 82, në mars më dokët, se në është të datë e për të marrë Fadil Vata i merë në atë kohë 82-ën, i merë 6 vjetë burgë, Murat Bityqi i merë 5 vjetë burgë, në moshën cilët ende nuk i kishin rrinjën ka 20 vjetë, para me ndonë në atë kohë. Bashkëvërpimtarë të shokë të cilët i kanë dëgjuar deklaratat edhe në para gjyqit, kanë qenë aqë të forta, aqë përmbajtësore, aqë konkrete kanë qenë deklaratat të cilët janë mbrojt e kanë arsytu kërkesën tonë të demonstratat për Republikën e Kosovës. Pra, edhe aty e kanë arsytu edhe e kanë mbrojt. Pasaj arrestimi dhe burgosja e Fadil Vatajt në burgë, cila ishte jeta për pagrilave e një vigoni, një liridoshësi, i cili nuk ishte të ndollur në asë një rëthonë. Dhe cila ishte a kishë mundu më në reflektu atë deklarat që ka bërë buj edhe në atë ku edhe më vënë, lidhur para paneli gjithësor të Zotit Votaj. Paj, si që do dhe primtarë, ju kanë nështru tërturave dhe maltërtimeve ushtarake. Asi policore, serbe të udhëse, një fati tjilë i ka gjithën edhe këta. Një fati tjilë. Kështu që nga tërturat, gjithë ato nga kushtet e këqia, Fadili merë dhe një ftohje në mushkri, merë ftohje në mushkri. Dhe për një kohë të gjatë nuk e kanë bo mjekimin e tina. Ashtu që ka të rëgu ma vënë. Dhe më një kohë mandej, shumë ma vënë, e kanë marrë dhe e kanë drejtu në një spital për një 10 muaj. Aty kanë me trupin e tina që shtuhët, që kanë kurdisë dhe një bombë për të armën, që të mbysin mandej, duke bërë rëzatimin me rejzë e rëngene ku të dihune, që më vënë Fadilin nga ato pasoja, se muret edhe nga boshti korizorë. Kështu që edhe kur kanë shku prindit të shofin Fadilin atje, ashtu i shtrirë, ashtu, dhe ka qenë i lidhur me pronga aty. Ka qenë i lidhur me pronga. Tregimin që cërën e banë të nona e ti dhe baba e ti, që kësisoj e kanë maltërtu. Mirë po që ndresa ati dhe që shëpërmenta dhe u deklarata e tina gjatë gjykimit, edhe pse i lidhur, i prangum, edhe pse në dorë të një sigurimi shumë të madhë, gojën nuk kanë mund t'ja lidhin edhe dhe t'ja mbyllin, por aj e thashe dhe maherët që deklarohet haptazi që kërkesa është drejt për liri, për Republikën e Kosovës, në atë ko për një Republikë të Kosovës, që Republikën Shqiptare në ishë Jugoslavi. Keni qenë ju bashkë pasaj edhe në burg me Zoti Vata? Jo, unë kam qenë tjetër ku në burg, ata kanë qenë në burg të, dhe sidomos në burg të Pozharevcit kanë qenë ata. Ka qenë Fadil Vata dhe Murat Bityqi, të cilët janë dënua dhe edhe së bashku. Në burgën e Pozharevcit ka pasur edhe shumë të bolgosur tjerë. Në një burg të mund të them që ka qenë burgu në të cilin të bulgosurit politik, në kryu me Fadil Vatën e disa të tjerë, kanë bo edhe program të veprimtarisë aty, duke nda detyrat dhe si të bulgosur. Por program kryesor i tyre ka qenë ledzimi dhe vetëm ledzimi aty në burgjët. Po, cëllë po. Në ndërta më të përmenëm një Halil Selimin, shumë të tjerë, një bashkëve prarë, Afrim Zhitijen, që kur flitet për veprimtarinë pas luftës të Fadil Vatës, nuk mund të mos flitet edhe për bashkëvëpërimtarin e ti shumë të ngushtë, sot heroj Kosovës, aj Afrim Zhitia edhe Fahri Fazliu, të cilët të uvrahen me dy nëndorë të vitit 1989. Cilë
apo çfarë rrëfenë edhe familjarët edhe njerëzit që kanë qenë të ofërt, sigur se edhe jo të tjertë, so ka posër, e përmendët edhe rast e maltretimet të shumëta, po Zoti Vota ka qenë i pathyshëm. Cilat janë përshkrimet që bën njerëzit që kanë qenë ofër Fadil Votaj në burg? Po në thash edhe ma herë, se qëndrimet të tina kanë habit edhe organet gjyqësore edhe të sigurimit të shtetit të ish Jugoslavisë. Kanë habit në tërë. Të njëta tregimi i thojnë edhe bashkë vujtësit të tira, të njëta dënime. Të njëta të qëndrime i thojnë edhe bashkë vujtësit të ti. Fadil Vata del nga burgi në vitin 1987, nëse më kujtohet, po ashtë del, dhe pas gjitha aty maltërtime, pas vujtë, pas gjitha aty në prapi në kuadrot në levizën ilegale. Pak në kuadrot në dhe me një kohë shumë të shkurt edhe merë edhe drejtimin e veprimtaris ilegale tani Levizja Popullore Kosovës këtu në Kosovë dhe pas dalës për burgut edhe regjistrën në Fakultetin e Prishtinës degën filozofi sociologi, fillon të studiohet. Por pasionit ti ka qenë leximi edhe puna kështu. Një ndër detyrat të këtyre organizatave të asaj kohe ka qenë shkruaja komunikatëve, traktateve të ndryshme, pastaj botimi në revistat që kanë qenë ilegale atëherë, Zëri Kosovës, po marrëm shembull, so ka qenë e vështirë veprimtaria, botimi, shkrimi këtyre në për revistat të ndryshme, dhe so ka zë vend, Fadil Vota, në këto revista, në këto shkrimi dhe ndikimi ti tek njerëzit e tjerë. Fadil Vota është marrë edhe me shkrime dhe organi organi zëdhënës, apo qysh me thonë, i Levizës Popullore të Kosovë ka qenë zëri i Kosovës, të cilë ka edhe shumë votime dhe shumë shkrime edhe Fadili aty. Fadili ka marrë pjesë edhe në vitin 1989, nësë më këndorë, edhe në mbledhën e përgjithshme të Levizës Popullore të Kosovë djega jashtë vendit, ku edhe sot ka edhe incizime për ata. Fadili ka marrë pjesën e përgaditin e trakteve, pamfleteve, të cilët janë shpërndane për tonë Kosovën, në bashkëpunim me veprimtarët tjerë në po. Vlen të përmenet se në kohën në vitin protestat minatorve, në 88, tani 89, Fadili me afrim zhitien, edhe pse në atë kohë i brëhoritej kërkesës, gjoja për lirimin e Azemblasit, Kaqusha, Jasharit, Osen, edhe ishin ketë, kërkesa jo të drejta, jo të mira për kohën, sepse ata ishin kryesorit në Kosovë, të cilët ishin marrë me dënimin e Fadil Votës edhe shokëve të tij, por aty ishte Mosa. Dhe Fadili thonte që ne duhet me qenë në mesin e Mosa. Duhet me qenë në mesin e Mosa dhe kërkesat e këtyre, kësaj popullatët ma duhet me orientu. Ashtu ka pasur detyrë së bashku me afrim Zhitinë dhe me të tjerë, që në mesin aty ku është masa, aty ku është populli, do të më shku dhe do të më orientu. Edhe ashtu ka vepru, ashtu edhe kërkesat, edhe pse ishë masë shumë e madhe, kërkesat u orientu në drejtën e mirë për Republikën e Kosovës dhe... Zoti Krasniqi, se cili personalitet, se cili adhëtar dhe veprimtar, e arrin pikën më të lartë, ku fitën besimin të bashkë veprimtarët e ti, dhe ajo veprimtaria atina e bënd që të jetë në pikën më të lartë të veprimtarisë. Kur me ndani që Zoti Vota ka qenë në pikën më të lartë të veprimtarisë e ti? Kur me ndani që emri i Fadil Votajt ka kumbu në gjithë dhe vesë, sepse nuk ka qenë pjesë më vetëm e Suharekës, po ka qenë pjesë e tërkombe shqiptarë. Kur me ndoni, ka arritër këtë? Fadili në kontinuitet, në vazhdimësi, ati ku ka qenë se tashë dhe të parë, si flamurtarë. Si flamurtarë. Edhe qysh në shkollën e mesme, edhe qysh në burg deklarata atina, të cilët ka jehu në mbarë troje shqiptare që ndrimi ti atje në burg. Edhe pas dalje se burgët, ose i odhesë si Levizjes, edhe thash pjesmarja në ato protestat, të cilat kishin në fillim kërkesa këtë tjera, dhe të cilat i ka orientuën, dhe të obligime ka posë që të orientuën në atë kohë. Fadil Vota, mandej, i kështësot shumë gjendja shëndetsore, kështësot gjendja shëndetsore shumë, dhe në pamunësi për qëndruar duke nejtë në ilegalitet, në përvend banime me lakështi dhe do si do, atër detyrohet edhe të delë. Ja është përshkak. Atje shtrot në një spital të Bazelit dhe atje smundja e mund. Mirë po
derisa smundja mund, po karakterin e ti patriotik dhe adhëtar dhe obligimet e ti mërëna mundësive nuk ja kanë dëpsu asë njerë. E keni, nga gjendje që li ka qenë. E keni njofë për sofrë me ju. Po. A kështë mundër mëna përshkru? Fadil Votën, edhe pse ka kaluar një kohë gjatë, mëna përshkru karakterin e ti, burrin e ti, të një personi përshikusit tonë që ta njohë më ofër për mes jush. Fadil Votën ka qenë një ideolog, mund temi në mesin aty në matë mirë një ideolog. Fadil Votën ka ditë të flasë, por Fadil Votën ka ditë të dëgjoj, të mos kundërshtoj edhe deklarimin apo mendimin e çdo kujt. Por me fjalët e tij, ai edhe i ka bindën. Kjo karakteri i tij, një karakter shumë i urt, shumë i sjellshëm, shumë i vendosur. Dhe shpeshherë kur i kujtoj ato dhe afrim zhëtin, kanë qenë dy personalitete të njohura, televizijës tonë kombëtare, por ka qenë, të këta afrimi ka qenë një person i rëmbyshëm. Ky ka qenë i sjellshëm, i urt, i sen, por aq kanë qenë të lidhur me zveti sikur mishin me kockën. Aq kanë qenë të lidhur. Kanë qenë të lidhur me familjet e tyre. Pra, karakteri i tij ka qenë që në gjendje të flasë mos ndalet, por edhe të dëgjoj, të respektoj të gjithë mendimet e bashkëveprimtarëve të tij. Po në bisedat e lira, në jetën private, keni pasur apo a keni ndonjë kujtim të Fadilit të cilën erone me fanatizëm që nuk mund të arran e asnjëherë? Po prej kujtimeve kam mjaft, por kanë herë kemi bën edhe humor për dashuri edhe kështu humor edhe si shok ka pas dhe vite në atë kohë, pa do 27 vite, sen edhe kemi nga cëmu shpesher, kemi nga cëmu për dashuri kështu edhe kemi insistu që edhe t'i ofrojmë dhe një vajzë kështu që ta asit, por shumë kone pa mundër. Dhe nga thoshtë që dhe të vje koha, po koha t'ka ardhër burë, dhe të vje koha. A më ndane që qëndrimi në bërgë i Zotit Votën ka ndiku në shëndetin e ti një mënyrë radikale që të smurët e pastaj të shtujet në një spital jashtë në bazel të Zvicrës edhe kjo ka qenë pasoj e vdekjes e ti? Po, atash edhe ma herët po. Në kushtet shumë të shtira, tortura, maltërtime dhe sen, a i ftohet në mushkri, ftohet dhe e qojë në spital. Mas një kohë shumë të gjatë, të rinkim, e qojë. I ka të rruar Fadili këto, pasi a dolë prej burgët, qëfar maltërtime i kënë vërë? Fadili nuk është dhonë asë njëherë dhe nuk ka ditë anë kohë, por shokët e ti kanë të rrgu, shokët kanë të rrgu. A i thashë, dhe maltërtohet atje maltërtojnë atë shumë, 10 muje mojnë në spital. Dhe qysh me ndohet nga shokë të dërëprimtarë që thashtë dhe maja të shkurdis një bomë për jetën e tina. Ma vënë, a i smunët edhe për i boshtit korizorë dhe dytyrohet të del jashtë. Kur del jashtë, del në 1998, për në atë kohë gjendjen e ti shëndetësore e ka... 88? 89. 89. Po, 89. E ka rëndu edhe masë të tepe vrasja e bashkëdërëprimtarëve të ti Afrim Gjitisa dhe Fahri Fazliot. Ka ndiku shumë, edhe pse nuk është dhonë, për është vrej për mes shokëve. Por edhe aty çdo herë edhe ka dhonë porosi për vazhdimin e rrugës së lirisë, edhe deri në minutat e fundit. Kështu që me 25 prill të vitit 1990, Fadili ndërron jetë. So ka qenë humbje, so ka qenë e rëndë 25 prill i vitit 1999. 1990 kërve folje, po, për bashkëveprimtarët e ti, për vendin, për gjitha ta idealist të cilët kënë bajt pishtoj një lirist të parët. Vdekja Fadilit ka qenë një vdekje e një burë, një veprimtari të madhë, të cilët dhimje kemi një të gjithë bashkëveprimtarët, të gjithë trojët shqiptare. Për që është ka qenë dhimje e madhe, për cilët e kondit gjitha, tërgën edhe varrimi, i cili është bo me 10 maj, është bo me 10 maj, sepse në atë ku edhe ashtu të vdekur organet shtetërore Jugoslavën nuk lejonin të abinin kënirë. Është do është intervenime të mdhaja, deje në Vatikanë e një kënirë, që arkivojnë e Fadilit të asilin në Kosovë. Dhe aty tërgën mas shumë të pjesmarja në atë, të varrim të Fadil Votës, që nuk mbahat men
ajo pjesëmore shumë e madhe. Ka qenë një dhimbje shumë e madhe. Pas vdekjes së Fadil Votaj, sa ishte emri dhe veprimtaria e tij inspirim, motiv për të vazhduar rrugën e Fadilit? Sa ka ndikuar? Po, krahas bashkëpunëtarëve të vëllezërve Gërvoga, Kadri Zeka, të Rexhep Molës, në Liberishtë dhe tyne, njësoj ishte edhe emri i Fadil Votës. Ishte motiv për vazhdim të rrugës së lirisë. Ishte motiv aty ku përmenden emrat e këtyre vëpimtarëve, çdo herë përmenden edhe emri i Fadil Votës, Afrim Gjitisë, Afari Fashtisë. Dhe të të kur doherë, kanë qenë si udhër refyës të lirisë, këta bashkëpunëtarë, njështu dhe Fadil Votës. Zotë Gresniqi, a është bërë mjaftë për të dollën në dritë? Dhe a është bërë mjaftë për të dollën në dritë vëpimtaria e pilotë e Fadil Votajt deri më tani? Jemi tani po shihet që është bërë një shtëpi, muzej, këtu ku jemi duke kryer këtë intervist, por në aspektin e doljes në dritë të veprimtarisë të tij, shkrimeve të tij, botimeve të tij në për gazeta, a janë publikuar të gjitha dhe a është thënë e tëra për veprimtarinë e Fadil Votajt? Jo, ende nuk është thënë, ende nuk është thënë, jo vetëm për Fadilin, po ende për të gjithë nuk është thënë. Dhe fatkeqësisht, pas përfundimit të luftës, nuk është bom mjaft, nuk është bom mjaft. Dhe dihet që këta janë Lëvizja Popullore e Kosovës dhe veprimtarët që do kanë qenë si Fadil Vota, këta tjetë, këta e bën një përgatitje që të del ushtria qlirimtare e Kosovës. Të del një ushtri të cilët për herë të parë, edhe sa do kudo në shta nuk është fundi i idealit të tyre, veprimtarisë të tyre, sepse ideali tyre ka qenë që bashkimi i që gjitha trojeve shqiptare, njerën e një Republikë Kosovës, nështë dhe bashkimi me Shqyplin, por është u qëkryja atë që e ka bon, është bon një hap shumë i malë, i të cilë ka dalë si produkt i këtyre veprimtarve, të cilët kanë tërguen që shenë për shenë më ramja, Afrim Gjitic, Fali Fazliu, të Rexhep Molës, në Iberishën, se këta tje vlazike, rrëzë që pa luft nuk do të bëhat. Këte e ka thonë edhe Fadil Vata, po do të përgatitemi. Jemi në shtëpinë muze, bashkërisht me juve, për shikusit tonë, do të shkojmë edhe në katët më sipërme, ku do t'ju sillim pjesë të jetës së Fadil Vatajt, pjesë të fotografive, pjesë të punës e ti, të cilën ka bërë. Po, falemirës, këtu jemi në një shtëpi muze të Fadil Votës, falë iniciativës të asamblesë komunale, dhe të antarëve të Partisë Demokratike dhe partisë të tjera, po falë edhe kryetarit të komunës Balimarrimi, e ka bën një punë, sa do kodër një punë mjaft mirë. Jemi mirë njohës shumë, e ka bën një punë me ndërtimin e kësoj shtëpi e muze, që brezat që vinë, të kenë të shofin diçka, sepse lirinë që në në gëzoj nuk lindi, nuk piki vetë nga qili, po i ka rënje dikun. Rënje t'i ka të veprimtarë si Fadil Vota e bashkëveprimtarët e ti të tjerë. Jemi në katën e dytë të shtëpisë së muzez, qëfar përmbanë këtu, qëfar kemi vendosur në këtë? Këtu është një pjesë e dokumentacioneve, ashtë sa është kanë mundësia për t'i rujtur. Tu nisën prej këtu që janë fotografit nga shkolla filore, Këtu fotografit e Varrinit, ditës e Varrinit, pjesëmarrja në mos e madhe shumë e qytetarëve, janë mirënjohje të cilat janë të ndara. Për shembull, këtu është mirënjohja që është ndarë nga komuna Malisherës në atë kohë, kryetare Gani Krasniqi në 2004 të ndoket, dhe janë mirënjohje të tjera. Këtu kemi mirënjohën emblema art nga kuvendi, nga kryetari komunës së Suarekës për Fadil Votën, e fotografitë të tjera të kohës. Vlen të përmenim se edhe në vitin 1989, po 89, mbahet edhe mbledhja në Divjak, në shtëpinë e Gjanëzirit, aty edhe ku mirën vendime shumë të mëdha, mirën vendime përgatitja për luftë. Dhe aty ndahen sektorët të veçantë
që prej asaj kohë, kur do të mirët me rekrutimin e ushtarëve, me furnizimin e armatimit e gjitha këto. Se do shtë asë mund përmenin gjitha se a rol, por kjo është edhe aja. Zotë Gasnisi, faleminderit që ndatë kohën të jeni pjesë e emisionit tonë, faleminderit për bisedën që zhvilluam. Faleminderit sër për jush. Shumë të nderuar, faleminderit edhe nga ju, që ishi pjesë e televizorit Malisheva, ku munduam të shpalosim veprimtarinë, kontributin adetar të heroit të Kosovës, Fadil Vllataj. Mirëmbeqje, shihuni emisionet e radhës.